prindi i mirë, edukatori i mirë lutet vazhdimisht për fëmijët e tij. Edhe duhet lutet vazhdimisht, edhe sepse lutja më e pranuar është lutja e prindit për fëmijën e tij. Lutja e të madhet për të voglin, sidomos kur ai të bën një shërbim, kur ai sillet mirë. Për këtë arsye është sjell, domethënë ky hadith me kuptimin e asaj që mirë dhe duhet që prindi vazhdimisht të dërgojë urata për fëmijët e tij. Ashtu siç është ndaluar në Islam të lutet kundër fëmisë ti, sa profeti Alislam, mos u lutni kundër veteve tuaja, mos u lutni kundër pasurive tuaja, mos u lutni kundër fëmijëve tuaja, tuaj, sepse mund të jetë një moment që përgjigj i Zoti përgjigjet çdo lutje. Kështu që kujdes, domethënë, edhe e kundërta duhet të jetë vazhdimisht aktive, pra me kuptimin e asaj që vazhdimisht ti lutemi Zotit për të mirë, për fëmijët tan, se ndoshta është ai momenti ku pranohet çdo lutje dhe ja shohim hajrin, domethënë.